Mirë, jemi rikthyer në studio, e tani më studio jonë në shplot, na ka ardhur një diell, edhe na solli rrezet e para këtë ditës së sotme, po. Në këtë shi ka ardhur një diell. Na ka ardhur një diell në studio. Ku është ta shohim? Na prezanto. Ku? Neda Karafili Balluku. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Bona më prezanton me Karafili, son dhe Bona, ne jemi prej gati më shumë se 15 vite. Jemi shoqe të vjetra. Mirëmëngjes, faleminderit shumë për ftesën, ndjes për zërin se un jam post panajir. Dje dhe aq shumë komunikim me njerëzit dhe aq shumë kam folur dhe edhe biseduar saqë aq pas ka qenë edhe kapaciteti im i zërit. Ne ju shohim shumë aktiva edhe pasqyrohet çdo ditë, por do donim shumë të dinim, Neda, është ajo vajza që zgjohet herët në mëngjes? Po, tani ta do dhe puna, Bona, se Kalamaj duhet t'je në shkollë që në 7:30 duhet dalë nga shtëpia, kështu që ta do dhe dëtyra e nënës. Ta mirë kuptojmë Bonën se nuk i njeh këto hallet. Prandaj. Dhe mundohu ta shijosh sa më shumë të, po ti s'ke asasion se ju jeni... Se shku me tjetër pik tani. Dëtyra se në që në mëgjes. Neve jemi gjithmonë të parët, shtu që na mirë kuptojnë që uzgjom ka qerët, por ju gjithashtu vini me të parat. E vërtet. Se kështu? Dhe çfarë përmban ky botimir? Është vërtet, jam shumë e gëzuar që kam mundësinë që t'ia udhëroj këtë mëngjes. Të parat është libri i dytë, është një rikthim imi si autore pas 11 vitesh nga botimi i parë, është publicistik, përmbledhje me 16 figura. Në optikën time shumë të rëndësishme dhe shumë të vyera për gjithë kontributin që kanë dhënë përgjatë jetës së tyre. Flitet për epokën 100 vjeçare të kontributit të këtyre grave, duke nisur nga motrat Sevasti dhe Parashevich Qiriazi, deri për të shkuar tek kampiona jonë e madhe e volejbollit Ela Tase. Pra, kam dashur shumë Ermal dhe Bona që të vijesha vetë në pozicionin e instrumentit që këto gratë i vinin në fëmijëve dhe të rinjve të vendit tonë. Pra të rikthehej një çik ai projektori ose drita e merituar e projektorëve të historisë, po edhe të ndërgjegjes sonë dhe memorisë sonë kolektive. Okej, ke duke, je duke lexuar në fakt një pjesë nga libri, apo po lexon diçka në fund të saj, apo do të na lexosh diçka mes librit? Unë faktikisht e kam parë edhe Nedën her pas here që ka folur për librin e saj, dhe unë gjithmonë jam me sy e vesh për të dëgjuar Nedën, për ato çka e frymëzon më së tepërmi. Në momentin që e shkruaj këtë libër, pena e parë, Ned, tha që jemi frumëzuar nga këto gra, heroina, dhe i përsole për publikun shqiptar. Kishe koshë e kishe mënduar? Ishte gjaj e mënduar që do vini një moment që do përmbledhesh këto figura për të risjell për publikun? Shiko, ideja ka ardhur shumë natyrshëm, sepse unë nisa vetë për t'i studiuar. Pra, po lexoja historinë e Musine Kokalarit, po lexoja historinë e Sabia Kasimatit, si që thash, motrave Qiriazit, Nën Terezës, dhe u trondita aq shumë vetë personalisht nga gjëra që zbulova, nga fakti që unë nuk i dija, dhe ajo koklavitja emocionale që përjetova për shumë aspekte të jetës së tyre, ashtu pas edhe më lindi dhe ideja që kur unë jam një fëmi e lindur në 1991 e demokracisë dhe dija kaq pak gjëra për këto zonja, atëherë mund të imaginojmë se sa informacion mund të ketë brezi më i ri, brezi i lindur pas brezi tim. Dhe unë diva si dhe në cikë në detyre, në atë modestin time, në të voglën time, për t'ja transmituar brezit më të ri. Unë kam bërë një konceptim pak që për mua është interesant, sepse kam rënditur 5-6 fakte nga jeta dhe vepra e tyre, dhe pjesa tjetër pasaj është gjitha fantazi, është gjitha krijimtari personale. Kam dashur të krijoj personazhin mbi personin, kam dashur të sjell portrete heroike për të figurave të këtyre zonjave, dhe sidomos nëpërmjet tyre kam dashur të transmetoj edhe disa mesazhe shumë të rëndësishme. Bie fjala kur flasim për figurën e rëndësishme të madhes Tefta Radi, figurë e rëndësishme e këtij institucioni televiziv mediatik siç është Radio Televizioni Shqiptar, po figurë ikonike për brezin tim. Nëpërmjet saj kam dashur të transmetoj edhe rëndësinë që ka
disiplina në punë, gazetaria, apo në rastin e Musine Kokalarit, sa rëndësishme është demokracia dhe sa rëndësishme është që ne të përdorim mundësit tona vetëm për mirë, pra ushtrimi i vullnetit të lirë, qytetar, tjetë vetëm për mirë. Do duhet ndalësha vetëm pak, duke qenë se e hapa në fakt në fillim, dhe besoj kjo është parathënia e librit, dhe ju shkruani, dhe më pëlqeu shumë kjo pjesë, për të ndarë ndoshta me shikuesin në hyrje të librit. Ka pasur gra, atëherë kur Shqipëria ishte veç një maj lapsi në hartën e fuqive botërore, të cilat luftuan e punuan, shkruan e folon, ndërtuan e bën të mundur që ai laps, të mprihej e mprihej, gjersa pika që i takonte Shqipërisë të bëhej për herë e më e madhe. Edhe kjo besoj jep, le themi, një hapje të mirë gjithasë çka ju keni sjell më pas për gjithë personazhet. Jam kurioz të di në raport me personazhet të cilët janë, themi, hedhur në këtë libër, në këtë botim, apo themi të ri, cili prej tyre ju ka befasuar më shumë. Shiko, Ermal, unë është shumë e rëndësishme edhe falenderoj që e lexove këtë pasazh. Këtë pasazh e kam shkruar pikërisht për faktin se mendoj që këto 15 gra kanë punuar gjatë gjithë jetës syre për ta ndërtuar Shqipërinë, për të na e trashëguar në Shqipërinë dhe fatkesisht mendoj që sot e kemi humbur atë ndjesi për ta ndërtuar vendin tonë. Mendoj që kolektivisht vetëm mendojmë që çfarë ti marrim dhe çfarë na jep ne. A dheu pa menduar se çfarë ne po japim, çfarë ne po japim atë dheu. Dhe kjo është një pyetje me shumë rëndësi, sigurisht normalisht nuk është okay që dikush që i ka dhënë shpirt të 15-tave të pozicionohet diku, por natyrisht unë si lexues edhe po ta heq xhaketën e autorit, unë jam lexues edhe jam njëri i apasionuar me librat edhe me kontributin që kanë këto gra dhe absolutisht për mua figurat shumë të rëndësishme kanë qënë Musine Kokalari, kanë qënë Sabia Kasimat, unë e përmonda zonjën Tefta Radi, më ka impresionuar shumë Gjanfize Keko me gjyra që unë nuk dija. Gjanfize Keko e ka nisur rrugtimin e saj duke shitur bileta në Kinema Republika. Pra më kujtoj filmin e Giuseppe Tornatores, Kinema Paradiso, Kinema Paraisa. Dhe për të bërë njën nga 7 themeluesët e Kinostudios Shqipëria e Re, një gjë jashtëzakonshme për një grua në atë. Dhe në fillim ka qenë një ndër regjisorët e para, le themi, ose ndër të vetmet, po themi shtu që ka produar filma fantastik, pa dyshim, pastaj historia vjen më pas me atë që kanë dhënë filmat, por jo vetëm, qoftë edhe në familjen e saj me zotin Keko me shkrimtarin më pas. Megjithatë, po, do donim gjithashtu, jemi në ditën e dytë të panaj e treta, sot e bëhet e treta, po. Duam të di dy ditët e para si kanë shkuar. Si kanë pritur nete në pallatin e kongreseve si autore e librit tuaj? Mbrëm un pata mundësi të ri dje një cik më gjatë, pra të kem mundësi të jem në stende dhe të bisedoj dhe për pata edhe kënaqësinë dhe nderin të le një shënim të librat e atyre që erdhën edhe më respektuan duke marr librin. Jam me shumë fat edhe në këtë rast për tërësinë në jetën time sepse besoj që kam qenë një cikë përgëdhelur me dashamirësi, me pozitivitet dhe me njerëz që sot e kësaj dite tek të cilët gjej një mbështetje shumë të madhe dhe jam shumë krenare. Unë kisha dje në rast të parë nëna me fëmijët e tyre erdhën për ta marr dhe pata mundësi të flas dhe me fëmijët t'ja u shpjegoj librin dhe fëmijëve. Pata mundësi dje të kisha edhe një grup studentesh nga Kina, të drejtuara nga Zysh Angela Lepuri, Zysh në Fakultetin Filologjik të Gjuhës Shqipe, dhe ndenjëm dhe bashkë, folëm për këto figura, e morëm me shumë këshëri librin dhe patëm një bisedë shumë të gjatë. Dhe edhe një nga gjërat më emocionuese që pata, kisha dhe shokët edhe shoqet e klasës të djalit tim në stend, që kishin ardhur me prindërit e tyre për ta marrë librin. Pra ishte një emocion vërtet shumë i madh dhe ndihem shumë i njohse për gjithçka që po më ndodh dhe po kem mundësi të përjetoj këto kohë. Gjithashtu deri të dielën edhe mund ta gjejnë mbas ditëve tek pallati i kongreseve. Po, unë them sot sërish në orën 6 në panajerin e librit dhe më pas dhe ditën e diel për të bërë një maraton dhe një përmbyllje dhe një bisedë të fundit. Mirë, në fakt, jo vetëm aspekti i shkrimit apo i botimit, gjithashtu edhe pjesë, themi, ekraneve e shqiptar, një rrugëtim që padyshim kërkon angazhim
tjetër kohë të dedikuar, ankara tjetër është edhe familja, gjë për cilën ne ta akuzon pak më parë që nuk na kupton 100%, por ty nuk të mbet hatri me këtë çështje. Ju të dy kuptoni shumë mirë. Është është televizioni, kam i pyetur shumë të drejtë për drejtë. Është televizioni ai që ndonjëherë shfaqet gjithmonë në syrin e audiencës apo gjërat janë më ndryshe kur bësh pjesë e studioveve televizive? Shiko, kjo është pyetje shumë e bukur dhe u mendoj që un të flasë për eksperiencën, për përvojën time. Sigurisht. Se nuk guxoj të gjykoj jetën e askujt, figurën e askujt, por për figurën time sigurisht që është 100% e vërtet, por është 100% selektive. Pra nuk është gjithçka, nuk është 360 gradë jeta e figurave publike të pak të në rastin tim. Unë personalisht mundohem me fanatizëm, edhe pse ndonjëherë bie prej tundimit ekspozimit publik, por të ruajtur privatësinë e fëmijëve të mi, e familjes sime, e bashkëshortit tim, por edhe familjes së madhe, të doja shumë që të ndërtoj hapas hapi një figurë time personale si Neda, me punën time edhe me atë kontributin tim sa do të vogël, i vogël qoftë ai. Dhe për mua është e rëndësishme ja, kjo që bëri Bona në hapje të këtij emisioni, që e di që Neda, përveç se është Neda Balluku prej 13 vitesh, po është Neda Karafili, ajo goca që ka studiuar filozofi, ka bërë komunikim, ka shkuar një libër vetëm kur ka qenë 20 vjeç, etj. Pra edhe guxon të ndërrojë dhe të ketë një lloj hapësire sa do të vogël në dimensionin publik të folur e të shkruar shqiptar. Do donim gjithashtu të pyesnim për publikun se si është Neda tani më mama e një vajze, se deri në këtë moment ishim mësuar të kishim një familje me meshkuj. Një familje me cuna. Me cuna. Po, unë kam 4 cuna në shtëpi dhe nuk e kisha kuptuar se sa pas kam patur nevojë të kem një aleate në familje. Qen ka shumë e rëndësishme, më ka bërë të ndihem pak e fuqizuar dhe në shtëpinë time, po me sa duket, edhe duke parë të parat që është një produkt që vjen fill, unë kam nisur ta punoj kur gocën e kisha vetëm një muajshe e gjysë 2 muajshe, pas ka patur dhe një ndikim shumë të rëndësishëm tek unë. Absolutisht, absolutisht. Duke marrë parasysh në kohën që pas keni nisur të filloni të punoni, ja, qaj halin. E thëmë ndryshe. Se do t'i përkujtësit. Jo, qaj halin bashkëshortit e tim. Se unë isha në... Ti isha të duke shkruar. Duke shkruar. Po mirë, ja, duke qenë se ne jemi në përfundim, kam përshtypjen të intervjisë për të kuptuar pak më tepër edhe për te ekrani, për te librave, ambicia juaj, deri ku shkon, në që fazë flasë, pa dyshim, pa te i kaluar dhe për të mos dëmtuar askënd, po ka një objektiv ose një prioritet që ju tashme po orientoheni, qëfar dhe ketë në vijim pas këti botime? Që ka ambicia ime më e madhe në jetën time, është rrath parë që t'jem një nënë e mirë. Është gjë më rëndësishme që kam. Sepse kam kuptuar që fëmijët nuk ka rëndësi nëse ti je person publik, shkruan libra dhe në televizor çdo ditë. Fëmijët duan mamin. Duan mamin ta kenë aty të gjenden dhe t'u japi kohë dhe t'u japi vëmendje. Pastaj nga ana tjetër sigurisht dashuria ime e madhe për te familjes time dhe pasioni dhe ëndra ime më e madhe janë absolutisht librat edhe shkrimtaria. Kështu që do jem e lumtur gjithmonë para shkollës, do jem në fushën e krimtarisë, si do të më vi, si do të jetë ajo. Unë nuk jam njëri që mendoj se duhet të jem e lidhur pas karrikës, duhet të jem e lidhur pas pozicionit, mendoj që jeta është cikle, mendoj që gjithë meritojnë të punojnë edhe duhet krijuar hapësirë për të gjithë, kështu që për mua para shkollës jam në zhanërin, në fushën e krimtarisë, si do të jetë ajo, jam shumë e lumtur dhe shumë e kënaqur. Shkurtimisht, dim që keni marrë në të mirë të muzikën. Shkruan. Absolutisht, po. Vetëm shkruani apo këndoni? Jo. Sepse ne kemi... Dukë shumë, jo. Ne kemi një prioritet në studio. Kushdo që vjen, a këndoni? Jo, nuk këndojmë. Këndoni pak. E kemi kërkes. Unë do t'jemë me që se Bona më në të smoj, dhe po e thejmë dhe këtë. Hajde. Unë kam knajsin e privilegjin këtë vit, të jem pjesë me një tekstin tim dhe festivalin e këngës të fund vitit me këngën e Tiri Gjocit në ëndër, që me zi presë që publiku ta dëgjoj dhe ta shioj, sepse është vërtet një balladë e mrekullueshme, e cila është bërë me shumë dashuri, por dhe me shumë punë, dhe këto jua garantoj. Ju urojmë shumë suksese në festivalin e fund viti. Do t'jemi duke bërë tifo për ju. Falenderoj shumë, Bona. Për ta mbyllur, shkurtimisht vetëm diçka në raport, me që se e preket pak çështjen e krijimtarisë dhe shkrimit edhe në raport të muzikës. Jo, më pëlqeu shumë se më ngacmoi pak te kjo.
kur bëhet fjalë për muzikë është tjetër, le themi, përqendrim, pra tjetër vëmendje, tjetër kujdes. Kur bëhet fjalë për libër gjithashtu është tjetër gjë, në televizion tjetër gjë, tek muzika. Si e selekton, le themi, mendimin, si e selekton materialin që hedh në letër, pra të frymëzon diçka ose ke merr një si thuash një pikë referimi nga këngëtari apo nga grupi? Shiko, edhe në rastin konkret, po nuk është teksti i parë që un kam, që un bëj dhe normalisht nuk është mirë të mbetesh vetëm në të mbetesh prej e frymëzimit dhe motivimit. Sigurisht që duhet një lloj discipline dhe një lloj elementesh. Po pa, është një element shumë i rëndësishëm dhe me tirin pastaj kur bie fjala, puna ka qenë e ndërsjellë, pra më ka ardhur baza muzikore, më ka ardhur demoja dhe më ka dhënë një inspirim. Pra e kam ndier vetë se për çfarë mund të ketë folur dhe çfarë e ka inspiruar me këngën. Në rastin e tirit pastaj po ai ka patur një vizion, një ëndër që ka parë dhe un sipas atij ja kam dalë më së miri për t'ia transmetuar dhe në vargje. Po sigurisht është një gjë tërësisht ndryshe dhe ka një disiplinë tërësisht tjetër. Ti e din që mua të më vinte metrika si ç'duhej, para shumë vitesh kam marrë leksione kitare. Vetëm që të mësoja metrikën dhe të kuptoja se si duhet ri vargu në ato rahje dhe masat e më fale dashur, metrika? Po, metrika është një pjesë, një element i muzikës që duhet përshtatësh tekstit me masën dhe me kohën e vargut edhe të ka puna Ermali. Sepse Ermali nuk e di se nëse ne duhet ta mbyllim, sepse po hajde thuaj edhe këtë se më e dini që Neda Balluku është motra e Simona Karafilit. Nuk e di Ermal, që që ja e mësove, prandaj e njeh mirë muzikën. Nuk e di nëse ju e keni vënë re, unë së bashku me kolegen kemi proces të përditshëm. Ka raste kur pyesim dhe përgjigjemi vetë. Edhe ky proces i sotëm. E dinit, nuk e dinit. Tani unë të them që e di. E di. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi. Kënaqësia ishte e gjitha ime, faleminderit shumë.